E diela e 11 e Lukait, ilaç pavdeksie. Një njeri bëri një dark të madhe dhe ftoi shumë veta. Të dielën e paraetërve të shenjtë, në të cilën kujtojmë paraardhësit e Jezu Krishtit sipas trupit, u caktua të lexohet shëmbëltyra e darkës së madhe në të kremten e madhe të Krishtlindjes. Darkë e madhe është mbretëria e Perëndisë, që fillon nga kjo botë nëpërmjet kishës dhe do të vazhdoj për jetë në qiej në parajs. Akoma etrit dhe mësuesit e kishës son të shenjt, në shëmbëltyrën e darkës së madhe, pan dhe darkën e madhe të falenderimit hynor, të cilën e paraqiti dhe e paraqet Zoti i shumëshirshëm ndaj njerëzve të ti besnik për shpëtimin dhe dëfrimin e shpirtrave të tyre. Këtu pra, do të drejtohet dhe fjalimi ynë. Mbretëria e Perëndisë, në të cilën nafton Krishti, nuk është diçka e vogël. Në këtë darkë të madhe që na pret, në perëndimin e jetës sonë, do të kemi mundësinë jo thjesht të gëzohemi, por të ulemi pranë, të flasim ball për ball me Perëndin, të shijojmë të mirat e Tij. Por edhe tani, sa gjendemi këtu në tokë, kemi mundësinë të shijojmë diçka nga ai ngazëllimi i madh, sepse edhe këtu në tokë shtrohet një darkë e madhe, misteri i falenderimit hynor, në të cilin nafton Krishti, përbën parashijimin qellor dhe kushtin e pjesëmarrjes në darkën e madhe të vazhdueshme në mbretërinë e Tij. Me të vërtet po ju them juve, në mos ngrënshi mishin e birit të njeriut edhe në mos pifshi gjakun e tij, s'keni jetë në veten tuaj. Ai që ha mishin tim dhe pi gjakun tim, ka jetë të përjetshme, dhe unë do ta ngjall në ditën e fundit. Ungjilli sipas Ioanit, kapitulli 6, vargjet 53-54. Ekziston një lidhje brendshme midis darkës përfundimtare në mbretërinë e qiejve me darkën tjetër të falënderimit hynor, që ju dorëzua dhe e kryen kisha që nga momenti i parë. E para është diçka që e presim. E dyta, trupi dhe gjaku i Zotit është tashmë përpara nesh, konkretisht. Por ftesa bëhet veçanërisht këmbgulëse në periudhat të ngjarjeve të mëdha shpirtërore, siç janë ditët e Krishtlindjeve në të cilat po shkojmë. Për misterin e falënderimit hynor shkruan dhe apostull Pavli si vijon. Do me thënë, unë e mora këtë nga Zoti dhe u adorëzova juve. Do me thënë Zoti Jesu, në darkë që bëj fjalë të dorëzoj armiqve të ti për të kryqëzuar, mori bukën dhe pasi e falenderoj atin, e theu në copa dhe tha, merni hani, ky është trupi im që thyet për ju, këtë bëni në kujtimin tim. Gjithashtu edhe kupën pasi ëngri darkë, duke thënë, kjo kupë është dhjata e re në gjakun tim, këtë bëni sa herë të pini në kujtimin tim. Duket e përsërit, kuptojeni mirë pra se përsëritja e sakrificës, sa herë të pini në kujtimin tim, bëhet që të më kujtoni. Atë mbrëmje të darkës mistike, që tregoj Zoti ynë dashurinë e Tij të nxehtë dhe të dhëmshur, u tha nxënësve të Tij, me dëshirë desha të ha këtë pashk me ju, para se të pësoj. Pas përmbushjes së dëshirës së Tij të shenjtë, pasi dorëzoi misterin e falënderimit hynor, i porosit, këtë bëni në kujtimin tim. Kjo dëshirë e Tij e fundit, ofrimi dhe porosia e Tij e madhe, tregon diçka shumë të madhe dhe të hirshme. Tregon dashurinë e Tij të madhe ndaj gjithë nxënësve të Tij, të gjithë shekujve, dhe dëshirën e Tij të shenjtë të jeti bashkuar me ata me misterin e mistereve. E di gjithashtu sa të pafuqishëm janë nxënësit e Tij, i njeh nevojat e tyre të shumta të shpirtit, e di madje dhe dëshirën e shenjtë të jetës që ndjen çdo njeri brenda Tij, dhe dashuria e Tij vërteton. Në mos ngrënshi mishin e birit të njeriu dhe në mos pishi gjakun e Tij, s'keni jetë në veten tuaj. Me këto fjalë thekson nevojshmërinë e kungatës hynore që të kenë brenda tyre jetë shpirtërore,
jetë të vërtet më Krishtin. Besimtari, kur kungohet, bëhet një qënje e pastër. Pasionet shtazore nuk mbizotërojnë tashmë në jetën e ti. Ngrihet lartë mbi trupin dhe instiktet kafshërore. Kështu i Krishteri mëson të jetoj me trupin e ti, por më lartë nga ndjenjat e mishit. Vetëm atëherë, të rinjt dhe çdo njeri besnik mbetet në pastërti dhe zemra e tij ruhet e paprekur dhe e shenjtë. Mban Perëndin brenda në trupin e tij si një tempull i gjallë i Trinisë së shenjtë. Dhe midis të rreshjeve mëkatare të botës dhe ambienteve të përzierë dhe dinake të shoqërisë, kungata hyjnore ndihmon pa zhurmë dhe me përulësi mrekullinë e madhe ti mbaj shpirtra dhe trupa tan në një qashtërsi virgjërore dhe në një pastërti angjëllore dhe e bën njeriu të kapërcej si fitimtar kotësinë e botës, të gjej përsëri paqen dhe të lundroj brenda ujrave jetëdhënëse të pastërtisë dhe të virtytit. Prandaj, kisha nuk mungon kur ta paraqes kungatën hyjnore si mbrojtësin e vetëm të qashtërsisë së tyre. Por edhe kur njeriu gjendet në nzjedhën e mëkatit, në nbarën e gabimeve të tij, Krishti vjen me pendimin dhe rëfimin e sinqert, me bindje ndaj jetërve shpirtëror, me kujdesin dhe lutjen, me studimin e shkrimit të shenjtë, me përmbajtjen, me kungatën hyjnore, të pastroj shpirtin dhe trupin e tij, të bëj të qashtër dhe të pastër, ti të shrënjos prirjet mëkatare, ti mbjell dëshirën e virtytit dhe dashurin për përsosmërin akoma më të thellë. Ndërkohë që kungata hyjnore kalon në trupin ton të vdekshëm, lëshon farat e pavdekësis, dërsa shpirti lartësohet në një shndërim madhështor moral dhe shpirtëror, zhytet në veprën shiruese të hyjnizimit të ti, arrin në triumfin e qashtërsis dhe prehet në fitimin e përjetësis. Ai që ha mishin tim dhe pi gjakun tim, ka jetë të përjetëshme dhe unë do të angjallë në ditën e fundit. Shpirti i robëruar nga mëkati, i sklavëruar nga pasionet, nuk duhet të dëshpërohet për shpëtimin e ti. Mjafton të besoj në fuqinë e kungatës hyjnore dhe të afrohet me përulësi dhe pendim në burimin që do të pastroj, në ilaçin e mrekullueshëm i cili do të shëroj. Në kungatën hyjnore, duhet i Krishteri të afrohet me ndjenjën se është me të vërtet mëkatar, që kërkon për dëllimin e Perëndis si të sëmurët e ungjillit, që kërkonin të preknin qoftë dhe cepin e robës e Isuit që të shëroheshin. Në shekujt e parë të përndjekjeve të krishterëve, e fshinin në gjoksin e tyre kungatën e shenjt dhe ua transportonin fsheurazi vëllezërve të tyre që ishin të sëmur, apo jetonin në burgje dhe vendet të tjera torturash, dhe përballonin me një qetësi shpirtërore, qellore, me besë të zjartë dhe shpresë të pamposhtur martirizimin. Le të mos harojmë shërbesën madhështore të falënderimit hyjnor. Atje njeriu mëkatar ndjen mëkatin e tij dhe me zemër të dërmuar dhe sy të përlotur gjunjëzohet me ndrojtje dhe shpresëtari dhe pohon përpara Zotit pa denjësinë e tij që të pranojë në gojën e tij të ndyrë dhe shpirtin e ti të papastër, margaritarin e panjolëshëm. Ndër shkëlqimet e shintorve të tu, si do të hyjë unë i padenjë, më nga zëllove me malin të ndo Krisht. Dhe pastaj, ja armatosur me hirin dhe me fuqin dhe me gëzimin e kungatës hyjnore, shfaqë mirë njohjen e ti të thellë, ndaj dhënën si të çdo të mire. Të falenderoj o Zotë, se më bëre të denjë të kungohe me dhuratët e tua të kulluara dhe qellore. Për këtë gëzim, ti më denjësof Zoti gjithmonë dhe të na ruaj në hirin dhe nderin e mistereve të shenjta. Amin. U bëft. Me urime të përzemërta dhe bekime të shumta, Mitropoliti i Beratit, Vlorës dhe Kaninës, tim Zoti Ignati.